Menjëherë pas mbledhjes së grupeve parlamentare të tre forcave politike në vend, përkatësisht Partisë Socialiste, Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, të tre grupet parlamentare të këtyre forcave politike kanë dorëzuar tashmë në parlament edhe shkresat përkatëse sa i takon përbërjes së komisioneve parlamentare. Janë gjithsej 8 komisione parlamentare dhe vijojnë si më poshtë: Komisioni për Çështjet Ligjore, Komisioni për Politikën e Jashtme, Komisioni për Integrimin, Komisioni për Veprimtarinë Prodhuese, Komisioni për Sigurinë Kombëtare, Komisioni për Edukimin dhe Median, Komisioni për Ekonominë dhe Financat, Komisioni për Çështjet Sociale dhe Shëndetësinë. Katër komisione parlamentare kryesohen dhe drejtohen nga Partia Socialiste, tre komisione parlamentare drejtohen nga Partia Demokratike dhe një komision parlamentar drejtohet nga Lëvizja Socialiste për Integrim, por detajet në vijimësi na i sjell Kronika. Për krerët e komisioneve të përhershme parlamentare, duket se partitë kanë zgjedhur deputetët më me përvojë në parlament. Partia Socialiste do të drejtoj Komisionin e Çështjeve Ligjore, Politikës e Jashtme, Financave Publike dhe Veprimtarisë Prodhuese. Në këto kushte, Komisioni për Çështjet Ligjore do të drejtohet nga Fatmir Xhanfaj dhe nënkryetar do të jetë Erd Blykbashi, deputeti përgjegjës nga radhët e Partisë Demokratike për realizimin e reformës zgjedhore. Komisioni për Politikën e Jashtme do të drejtohet nga Arta Dade, ndërkohë që përkrahas saj është vendosur ish-ministri i jashtëm i Partisë Demokratike Aldo Bumçi. Komisioni për Veprimtaritë Prodhuese do të drejtohet nga Eduard Shalci i Partisë Socialiste dhe për nënkryetar do të ketë ish-ministrin demokrat Gens Rulin. Komisioni për Ekonominë dhe Financat drejtohet nga Erion Braçe dhe për sekretar është vendosur ish-ministri socialist Anastas Angjeli. Përballë tyre është vendosur ish numri 1 i financave për 8 vite të qeverisjes demokratike Ridvan Bode, ndërkohë që aleati i saj në qeverisje, Lëvizja Socialiste për Integrim, do të përfaqësohet në komisione me deputetin e zgjedhur nga lista e Partisë Socialiste Spartak Braho. Përballë tij është vendosur ish ministri i Brendshëm Flamur Noka, ndërkohë që Partia Demokratike, forca më e madhe në opozitë, ka zgjedhur për drejtues të komisioneve parlamentare dy ish ministra të saj dhe një deputete. Kështu, në krye të Komisionit të Integrimit është ish ministra Majlinda Bregu, e cila do të ketë përkrah Taulant Ballën e Partisë Socialiste. Ndërkohë që ish-ministri Gens Polo është në krye të Komisionit të Edukimit dhe të Medias dhe do të përballet me antaren e kryesisë Mimoza Hafizi. Albana Vukshi nga ana e saj do të marrë përsipër drejtimin e Komisionit të Çështjeve Sociale dhe përballë saj është Klodiana Spahiu e Partisë Socialiste.